Rikthehemi në studio, vazhdojmë hapësirat e ftuarit të ditës. Tani me mua në studio është zoti Dashej nga Lëvizja për zhvillim nga LSHK-ja, zhvillim kombëtar. Ndërkohë kemi zotin Fatmir Bediu nga Partia Republikane në lidhje të drejtë për drejtë Skype dhe kam edhe kolegun gazetar Arion Sulo. Mirëserdhët të treve, kënaqësi t'ju kem këtu. Do doja ta nisja me zotin Bediu duke specifikuar faktin që i duhet të largohet më herët se ne të tjerët dhe prandaj po i drejtohem atit të parit. Zoti Mediu, është krijuar së fundmi një subjekt i ri politik, i cili në fakt ende nuk është zyrtarizuar tamam, por që ka programin e vet, u artikulua qartazi nga zoti Ali Beja, nga zoti Kulluri, djathtas 1912 quhet. Cila është përshtypja juaj e parë fillimisht? Shikoj, jetojmë kohë pluralizmi dhe secili ka drejt me vet, krye partia apo ti dhe parti i vet. Pasur në një rëndar. Ajo që duket shqetësues është fakti që ne po bëjmë pluralizëm opozitar, por kemi vënë më një anë faktin që po shkatrohet pluralizmi, në sensin pluralizmi politik në Shqipëri për shkak të sjelljes së kryeministit dhe të qeverisë. Dhe kam pas dhe kam bindjen që një opozitë e bashkuar është vetëm një rrugë ose mënyra më e mirë për të përballë një qeverisje që të gjithë bijem dakord që është një qeverisje korruptuar, e lidhur me krimin dhe korrupsionin. Një qeverisje cila manipulon zgjedhjet blend për të tjera, këto nuk janë për qëndrimet mija, janë qëndrimet të shpërë nga Departamenti Amerikanë e Shtetit nga SBO të miri. Pra, më te për shtukoj i presi të brëndshëm të debatit brëndshëm, se sa së për të kalojmë do të vetëm për të parë një interes që është me i madhë, që është interes i Shqipërisë. Pra duket se kemi bërë fakt të është më pushtetin duke arruar se si mund të ndryshojmë shtetin dhe për të i shërbyrë interesat e Shqipërisë të gjithë së bashku. Kjo është ajo që unë kam përshtypje dhe nuk është se kam qëndrim donë tani, po kjo ka qenë qëndrimi im si politikan për vite, vite me radhë dhe kam bindje sidomos kur jeni në opozitë nevoja për të qenë bashkuar e për gjetur formulën e bashkëpunimit politik është jashtë zakonisht të rëndësishme dhe elektorale. Po pse mos jeni të bashkuar përmes kësaj këtij subjekti që nesër do të jetë një lëvizje e mirëfillt opozitare. Pse mos jetë ky hapi i parë drejt përbashkimit? Drejt bashkëpunimit rreth Enkeledit. Kjo është pyetja që të bashkojmë Enkeledit. Të gjithë bashkë, të bashkojeni të gjithë bashkë me njëri tjetrin, çon si kanë emrat, pra e gjithë djathtat jeni bashkë. Ola, në një lëvizje që pastaj të shkoni në zgjedhje dhe të mundni kundërshtarin që synoni, apo jo? A, këtë po shpjegoj, Ola, nuk jam unë të shkoj individ, peshe, forse, por duhet gjemë njërën e bashkëpunimit politik dhe elektoral. Tashi unë mund të dua të jem shumë herë me i masë e kush do tjetër, por graviteti politik i opozitës është Partia Demokratike. Dhe në qovë se nga ky realitet mardhënish në përjashtojmë të gravitet politik të opozitës, pavarësisht se dhe unë kam gjykimin që ka probleme pa fund, ne në fundit kemi bërë një lëvizje cilë nga pikpamje elektorale nuk është dobi prurse për gjykimin tim për faktin sepse kjo peshe elektorale e Partisë Demokratike është domosdoshme për ndryshuar raportet politike në Shqipëri dhe për ndryshuar këtë pushteti cili është inkriminuar dhe i korruptuar. Pra në fund një analizë Partia Demokratike do ketë 1% të caktuar, përqindjet e tjera të partive do në janë komplementare. Dhe këto element komplementar, elektoral, ato të bashkohen fund fare për të arritur që të kemi një ndryshim të rezultatit, por duke parë në atë njohje që unë kam të sistemit zgjedhor, do t'ju them edhe një gjë tjetër, që votat të cilat nuk kthehen në mandate të partive politike, të reja apo të vjetra, janë votat të cilat shkojnë dyfish në favor dhe interes të Edi Ramës, edhe Partisë Socialiste. Dhe për që kemi, unë mendoj që ne duhet shikojmë jo vetëm faktin se sa vota marrin, po dhe sa këto vota kthehen në mandate në kuvendin e Shqipërisë, se në fund fare, ai që ka marrë 51 mandate në kuvendin e Shqipërisë, ai do të bëjë dhe qeverinë, apo mund të bëjë marrëveshje për të bërë 51 mandate. Ne kuptoj, pra ju po thoni çdo parti apo lëvizje e re që krijohet kaq pak para zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare do ta përçonte, do ta përçante edhe më tej të djathtën, nuk do ta bashkonte. Jo, nuk them atë. Çështja është, u them që do thënë ajo që unë shikoj, të papranueshme është tendenca e përjashtimit njëri tjetrit. Pra, do thënë, unë filloj sot... Praktikisht e njëjta gjë. Dhe çdo gjë sipas asaj që mendoj unë. Unë mendoj që as unë nuk e përjashtoj dot Enkeled Ali Bejën, as nuk e përjashtoj dot Sali Berishën,
apo ata fërmetiun, agronduken, vangjerdulen, dashamin shejn, apo faktorët e tjerë opozitarë. Këta janë faktorë politikë opozitarë, qoftë si zëra politikë, por qoftë si peshë elektorale. Çështja është aktet zëra politikë dhe peshë elektorale kthehen në mandate në kuvendin e Shqipërisë. Në qartë, njeriu në... Por atuar cilin unë kam votuar kundra, për fatin e keq, dalja më vete dhe indar krijon një problem jashtëzakonisht madh, do të në sistemun që votat politike të partive politike të kthehen mandate elektorale. E kuptoj. Mund ta kemë E kuptoj. Njeriu që në fakt ka kërkuar vazhdimisht edhe në këtë studio krijimin e një lëvizje të re brenda së djathtës, tërësisht të ndryshme nga ajo që kemi parë deri më sot, është pikërisht zoti Shehi dhe besoj ju jeni lumtur që është krijuar djathtas 1912, ku unë gjykoj se ju herët avon do të aderoni si LZK apo jo, kur të bëhet lëvizje ajo pastaj. Ne aderojmë në një lëvizje që puj të gjithë këto faktorë opozitar që nuk janë meri themelimit. Kjo është partin vetë, ato kanë njerëzit e vetë, kanë programet e vetë, ne jemi parti tjera, por qëllimi i përbashkët është rrëzimi i Gjevërisë Socialiste, rrëzimi i Edi Ramës si autokrati politik i Shqipërisë, dhe të thash, në këtë lloj filozofie mendojmë që bashkë me Zotin Ali Bej, bashkë me zotëri tjerë, ato që janë jashtë parlamentit, të krijojmë një grup që të thotë që të hyjmë një listë të përbashkët, që mos ndodhi pikërisht ajo që thotë Zoti Mediu që ka dispersion votash, edhe shkojnë këtu. Unë besoj që po të bëhen 4-5 parti nuk humb ndonjë vot. Absolutisht. Po dëmtohet PD-ja. Një punës, jo më nuk dëmtohet PD-ja, pse u dëmtohet PD-ja? Po nëse PD-ja nuk bën pjesë te kjo lëvizje. Po, sigurisht PD-ja ka grupin e vet, ka lëvizjen e vet. Ndërsa ju do keni tuaj, do keni grupin tuaj. Unë them që kjo është e vetmja mënyrë për të çarë rrethimin ndaj Edi Ramës. E kuptoj. Kuptoj. Kështu që Biles, kjo është një eksperiencë, ka një kolaudume në të gjithë botën, sa që vetëm Shqipëria quajnë si çudi që po dalin grupe tjera politike. Ja ku është Italia, dy përballë kemi. Ka tre grupa atje në opozitë, dikush ishte 10% për para, dikush ishte 30%, ai që ishte 10 u bë 30%, ato që ishin 30% u bën 10%. Pse? Sepse në fundit, lufta politike nuk është një shumatore partijës elektorale. Është edhe i opinionë. Është edhe i situatë konkrete politike. Realiteti politik në mëson sot që kjo nuk është më e mjaftueshme PD-ja me leadershipin e vetë për të mundë Edi Ramën. U bë 12 vjet kjo punë. Ndërsa kjo që propozoni ju, do të ishte mënyra e dur për të arsuar të qeveri. Të gjithë njerëzit është që nuk identifikohen me grupin e Berishës politikisht, por njerëz që nuk dun Edi Ramën, që nuk dun Partinë Socialiste, ku do shkoj kjo elektorat, kjo popull? Por nesër edhe Basha mund të kryoj një parti? Absolutisht, mirë do bëj, Biles, për mua. Qofë se do në të hymë politik, të qëndrojmë politik, po si gabimi do jetë që në qofë se Basha bën parti edhe hymë vete, në zgjedhje sigurisht që humë i gogja vota, po në qovë se të hymë bashkë, sigurisht që ka votat mjaftushme, besoj që kjo të bëhet një alternativ tjetër. Pasaj, a është më e madhe kjo, është ajo e vjetra, ka da të regoj elektorat. Në këtë lëvizje do të pranonit partin demokratike si parti? Ora, po kjo nuk është lëvizje, ne po e bëjmë një farë mënyre, kjo është një alternativ në i partijës demokratike. Po, është një alternativ, po të ishim një loj, të mendonim një loj, s'ka nevoj pëse përbëjmë grupe tjera, do ishe hipokrizi nda i qytetarë. Pra do ishte një lëvizje që nuk mendon si partia demokratike, kunder partiz demokratike, në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, me synimin për të rëzuar këtë qeveri, kështu? Po jo kunder partiz demokratike, pse jep një këtë interpretim, kjo është interpretimi më i rëndom, gjdo gjë që sëshme PD-në është kunder PD-së. Ne jemi kundër qeverisë së Edi Ramës, edhe jemi kundër Edi Ramës, po nuk identifikohemi me këto zotëritë, edhe në ndajnë shumë gjëra të mëdhaja. Njërë në ndajnë mënyra si e bënë këtë kodë zgjedhorë, sepse praktikisht u bënë për të eliminu çfarë do lloj forcët tjetër, politike, dhe bënë marveshje me Edi Ramën, hashtë i gjare fare. Një, kjo në ndajnë. E dyta në ndajnë raporti me drejtsinë e re,
Këto thonë që strukturë kriminale, ku e diun se shumë. Ndërsa ne besojmë që mund të luajë një rol pozitiv në këtë situatë që ka Shqipëria. Atje, këto thonë që armiku Shtetet e Bashkuara, ku e diun se ka dhe ide të ndryshme, por përgjithësi janë futkë ajo kështjella vetë. Ndërsa ne themi që kemi nevojë për miqtë e mëdhenj ndërkombëtar, se kjo është historia e qendrës djathtë shqiptare, dhe nuk mund të izolohemi. Të penalizohemi për hir të disa njerëzve. Po pse do izolohemi? Po ja pra për të izoluar. Berisha është në ngrat apo ka emra të tjerë të Partisë Demokratike që kanë marrëdhënie shumë normale me ndërkombëtarët? Dhe që i përdorin ato në funksion të partisë. Zoti Bardhi për shembull është një nga ata. Zoti Bardhi është, po zoti Bardhi nuk është as kryetar i partisë, as i asaj. E kuptoj. Tash kjo duket pak si çudi, ha, që ne jemi më atë, po ky që është ngryton e sham për ditët e, sigur nuk qëndron, nuk është politikë serioze kjo, në qofë se duhem projektohemi drejt një force që është, që nesër do marrë i qeverim pra. E qartë, e kuptova. Shumë për 12 vjetë kjo punë. Arion, është kjo, po, zotim e diu, ndjes, Arion. Që unë pajtojmë me pjesë më të madhe logikës që shtronë zotim Shej, që absolutisht çdo alternativë komplementare për të marrë edhe ato vota që nuk i kap dot Partia Demokratike apo rithemelime apo qënë si duhet dhe do t'ishte e jashtëzakonisht e vlefshme. Ajo që më shqetëson është fakti që ne kemi një kod zgjedhor i cili, do të thënë, fraksionimin e opozitës e krijon një dëm jo të vogël elektoral, që ose ato mandate të një lëvizje, si thotë zoti Shej, ato vota kthehen mandate, kjo do të ishte shumë pozitive dhe padyshim që djata që në rrugët e veta të bashkëpunimit edhe mbas zgjedhjeve. Por dua ta theksoj që do të thënë Edi Rama jo pa qëllim prishi koalicionet e përbërë. Dhe jo pa qëllim tentoi dhe miratoi një kohë që për fatin e keq kishte një miopi dhe mediokër edhe nga një pjesë e opozitës, cila e miratoi dhe është në dëm edhe të krimit koalicioneve, prandaj jemi edhe në këtë lloj situate, se nëse do të ishte lënë gara, absolutisht kjo garë do ishte e vlefshme për çdo subjekt politik për të përfshirë qoftë në një koalicion të vetëm. Kam vetëm një objeksion, do të na përgjigjë. Zoti Mediu, çështja është në gjykatën kushtetuese. Mund edhe të ndryshoj situata sa i përket kodit zgjedhor. Nëse nuk ndryshon situata, mbetemi me këtë kod zgjedhor dhe me ndryshimet respektive që ka marrë ai në parlament. Partia Republikane do të qëndronte në Partinë Demokratike apo ndoshta mund të mendonte që të bëheshe pjesë e kësaj lëvizjes tjetër që Partia ka sipas zotit Shej premisa për të rrëzuar këtë qeveri. Partia Republikane, Partia Demokratike kanë pas një sfidë që në vitin 1990 vazhdojnë ta kenë së bashku si në pozitë dhe në opozitë. Dhe unë besoj që një bashkim me gjithë forcave politike do ishte domosdoshë, po më lejoj të bëj vetëm një objekcion. E dëgjoj herë pas here këtë që do të thonë ne jemi me drejtësinë. E rëndësishme është që drejtësia të jetë me kushtetutën dhe me ligjin, nëse drejtësia kthehet në një lloj, do të thonë vegle politike, do unë di raste të tilla që nuk respektojnë kushtetutën dhe ligjin, ajo nuk i shërben as zotit Shej, as atyre që mund të kenë probleme sot. Sepse në fund fundit drejtësia shkon edhe ndëshkon pa të drejtë njerëz të cilët do të thonë e kanë lirinë dhe drejtën si gjën më të çmuar. Dhe një drejtësi e cila nuk është e varur nga kushtetuta dhe nga ligji është në dëm të interesave të shtetit shqiptar. Është në dëm të funksionimit të shtetit. Nuk kemi sot parlament. Kemi vetëm kryeministër. Kemi drejtësi e cila ka probleme të veta, jo pak. Se ne shikojmë atë që duket, aty u them një fakt. Kur filloi reforma drejtësi kanë qenë rreth 25.000 dosje në gjykatën e lartë. E disa janë sot me qindra mijëra. Ose shikojmë të kjo do në debati që bëhet rreth figura politike, por të shërbimi interesave të qytetarëve. Prandaj është shumë e rëndësishme që kur flasim dhe nxjerrim konkluzione, ta shikojmë të analizojmë mirë thellësisht se nuk mund të merret asnjë reformë mirëqenëse sepse kështu tha dhe është më e mira. Po ju marrë një fakt tjetër. A miratoi Kosova gjykatën speciale? A është për të gjithë ne shqiptarë në bindje që kjo gjykatë speciale po vepron për interesa politike në dëm të leadershipit politik Kosovës, duke i mbajtur ata pa drejt, në burg, pas një procedurë, pas një lloj lëvizje. Prandaj do të bëjmë një çik më, si të themun, korrekt në parin e procesit të analizës. Prandaj jemi politikë. Nuk kemi për të thënë që kjo është e mirëqen dhe do ta pranojmë se na thonë të tjerët. Është e mirëqen kur shikojmë që ka rezultate. Në qoftë se rezultatet për pushtet gjyqësor kanë qenë ulja e krimit organizuar, ulja e korrupsionit, atëre absolutisht do ta duar trokisja. Unë kundërta, absolutisht është një problem i cili duhet na bëj të analizojmë e thellojmë, sidomos ne si opozitë, sepse rritja e korrupsionit dhe krimit organizuar është efekt i drejtë për drejtë në procesin zgjedhor. Është manipulim, është blerje,
është intimidimi i votuze, kjo është provuar. E kuptoj. Arion, është kjo mënyra e duhur për të arrëzuar këtë qeveri, kjo që dëgjuam nga zoti Shehi? Pra, krijimi një lëvizje, ku të aderojnë parti që nuk mendojnë si Partia Demokratike, si zoti Berisha, si gjithë leadership. Së pari bashkojmë me dy zotrinjt, që çdo nismë politike është e mirëpritur në kuptimin e lirisë së shpresës, lirisë dhe mendimit dhe bindjes politike. Ne, fatkeqësisht, jetojmë në një kohë që nuk është normale. Zoti Shehi, prandaj them, s'kam se si të them që jam kundër partive të reja, kundër koalicionit që do bëj zoti Shehi me zotin Ali Beaj, që kanë lajmëruar. Por kjo do të ishte më së paku për t'i rënë kokë, do ishte po të kishim një sistem proporcional, kombëtar. Ne që këtu po të fillojmë të analizojmë hapas hapi, çfarë jemi, çfarë kodi zgjedhor kemi, tha zoti Mediu, ne kemi një sistem rajonal që ka hequr koalicionet listat e përbëra të 2009-s, si tha zoti Mediu. Ajo është bërë me qëllim, ka bërë Edi Rama, ka ndryshuar kushtetutën me korporatat. Ka gris marrëveshjen me Juri Kim në rezidencën e ish ambasadores Juri Kim me opozitën që ishte jashtë parlamentit dhe ka hequr koalicionet. Dhe këta detyrohen futen në një listë të përbashkët. I fut dhe në sherr. Pra fillon anormaliteti i mungesës së lirisë për të zgjedhur. Unë duhet kandidoj me koalicionet përbëra, jo thot zotria. Unë du të më zgjedhë. Pse? Se është e gjitha në favor të ti. Dhe lëvizja që bën partia zotit Shehi, partit e tjera, djathtas 1912, fatkejsisht, nuk po the me dashje, pa dashje, e përçan më shumë votën e të djathtas, sepse zotrin do marri vota opozitare. Po pra, këtë po pyese unë. Po marri vota opozitare, po me këtë sistem është e sigurt që vota opozitare do ndajet midis PD-s, PR-s, PL-s, PBDN-s dhe koalicionit të themi deri tani djathtas e zotit Shehit LSZK, do ndahet ajo votë. Dhe ato vota shkojnë mandate për qeverinë. Pra nuk është zgjidhja e duhur. Kjo një herë teknikisht për ta kuptuar. Zoti Shehi më thotë që kemi drejtën tonë, do votojnë ata që votojnë Berishën. Jo, nuk është kështu. Dy argumente, të lutem me dy argumente. Dhe ajo që ka nevojë opozita sot, ne nëse do ishim nëse do ishim para 2017-s, do isha shumë dakord me zotin Shehi, ose edhe në 2009-ën, të kishim atë ligj, ose atë demokraci nivel demokracie. Sot parametrat e demokracisë nuk i thot Berisha që kanë rënë, që është i nares shtëpie. Sot i thot Amnesty International, sot i thot Departamenti i Shtetit, që thot zoti Shehi ata janë në konflikt, janë të izoluar. Departamenti i Shtetit në raportet e veta thot biznes klientelist, qeveria rrit korrupsionin, Shqipëria trampolin platforme kanabisit dhe drogave të forta, media në përkejsim, pronësia në përkejsim, këta janë parametrat e demokracisë. Në kuptoj. Zgjedhje, si do futemi në zgjedhje? Po të ishte se ishtim çdo gjë, ishte normale, mos kishim patronazhistët, mos kishim gjithë devimet, gjithë ndërkombëtarët që ka, jo akuza, po ka vërtetime tani, kemi çështjen me Gonigal. Sot i Shehi e di shumë mirë, ai ka kapur me Gonigalin për të kundër opozitës. Ka projekt kundër medias. Ka projekt kundër medias, ka projekt kundër biznesit. Atëherë për çfarë flasim? Ne flasim për një përgjigje tani që duhet të jetë në proporcion me këtë situatë. Qofse do ishte situata në 2009-2013, hajde deri në 2017 ishim dakord. Në 2017 ndaloi koalicionin. Po mund të ndryshoj situata nga gjykata kushtetuese. Jo, ajo ka për listat e hapura, ajo është tjetër. Dakor, ajo 2017 poshtë mund të pranojë kjo. Votat e djathta, grup poshtë dhe bëj post elektoral, mund të bëj një koalicion post elektoral. Ne kemi parametrat e demokracisë dhe teknikisht e kemi që tani të zgjedhurat, prandaj thotë Edi Rama mund të marr 90+. Dhe ata s'do fitojnë aq sa kishin fituar në 97-ën. Pse thoni nuk është kështu zoti Shehi? Opozitar që ishte ditën e parë, e kupton, nuk ka lidhje me. Nuk është kështu kjo punë, sepse kjo është, si më thënë, me justifikohet linjë politike që është ndjekë këto 4 vjetë nga fronti opozitar. I cili, më thënë drejtën, nuk është se kam rritë asgjë. 3 vjetë i humbë më herë duke pa kush ka vullën, je grata, je non grata. Po faj kujt ishte, kjo është arsye, kjo është argument për... Pa s'ka qenë fatë e faj jo. Jo, po jo, sa thasht, sa thasht faj qeveris. Faj qeveris, pra, po... Po, pra, në iherë nuk... Pa viktim, pa... Ore, nuk shikon ka vetë e këtu, pa atyre janë pa zotë për të drejtu këtë punë. Pse duhet të drejtojnë? Një, pasaj më rritë në shërri më brëndë deri aty këtë 8 janari, që në iskem në bugur e se,
Edhe ajo vjen. Pra, iku dhe ajo, pa dhatë. Edhe ajo vjen nga nongrata, nga dikimi nga blerja ndërkombëtare. Po qeveria ja bëri edhe këtë punë, iku dhe kjo punë. Po qeveria më ia bëri si kush e bëri. Po pas sa të shit duhet më pa dhe herë ka vetë ja mbrandar se ku. Hajde të flasim për, hajde të flasim për problemet. Kemi që folim tash jo, bësh u vini një flasim. Jo, jo, jo. Në qofse gjithë qëllimi që ka. Vetëm flasim, do të shihim gjithë tani, duhet veproj. Po të kishte ndodhur ti të merrni vulën dhe firmën. Kush? Merin vulën dhe gjukatat. Kush ta marrë? Gjukatat, ja, dilte i ja kandidat. Ku ja ka thyë vulën firmën, kuptoti gjukatat edhe mu, po të ma marrë. Ku ja ka thyë, ka thyë pas 3 vjetë, është mirë e the. Takzoj më rëti gjukatat, po kjo nuk është bërë, asë për vulën, asë për firmën. Po për qëfar është bërë? Po hiqër. Kjo është bërë me tregu që një trungët më të madhë opozitare ka në kontrol Berish. Edhe mbarojnë për këtë punë bëhet. Ato janë fakte, vogli. Janë fakte, pra, fakte, i vogli kjo... shkonte i madhi, jo i madhi ore, po jore, po pse edhe të vegjlit duke u bashku, bëhen të mdhej dhe e kanë drejt për të mendu ndryshe. Pa, si gjerë e këpër... Arëzoni këtë qeveri? Pa, sigurisht, pra. Spa, pikurisht, pra, për të arëzoni këtë qeveri. Të vetëm, munden. Po, mërë po, pse? Pa, kanë qenë këto që e kanë drejtu 12 vjetë. E qëfar i bënë kësa qeveria? Se gjithnjë ju po e pengoni për të ndruhe. Kush i ka pengu këto të Tarzoshin qeveri. Po ja, ka njësë mos bindjen civile ata. Po, jo më qërë, këto kanë qenër, këto e kanë komandu Shqipëri. Të shqitë, mërëm edhe seriosisht që më këtë punë. Kjo mos bindja civile. Pa. Ma thujti, ku e të shikon? Që unë se shikoj kërkundi, në autobus. Të merimi me lëvizin me koalicionin tuaj, mos bëjmë atë, që atë mund kemi, pra ne po them, mund bëjmë dakord që... Jo, mos bindja civile, jo më kjo. Parametrat e demokracisë. Ore, do parametrat e demokracisë janë këto. Janë përkeqësuar, apo janë përmirësim? Do merimi edhe të në do merimi, se është pjesë e ashtë. Kjo dhe ka kjo me formullën, si të në zëllmojmë. Formulla zgjedhore, ju a jep mundësi që të opozitat të maksimalizoj votat? Na jep në gotë gjatë, sepse ne do sigurisht, ja do a shikoni kur më. Ne do të hapim listën, njerë po presim, shikojmë që do bëjnë gjukata kushtetuse, në qofë sa ato nuk e bëjnë, ne do të bëjmë vetë. Po e bëni vetë, po, pra, sigurisht, keni... që të keqe shef opozita nga kjo punë, Ma jo është... Pa, pra, shumë. Jo, thuj, jo për, për veten tu, ju jeni brenda gardit tuj, e keni po, mirat, po për jo rezervuarin e votave jo. Të opozitës, e është dëmtuse. Po, shikoj mërti, nuk që kemi njine se kë gardi që ka shumë e madhe. Tu ka 4-5 grupe që me ndojnë. Po ja, sa dush, ato partijet që janë njërë. Po ja, pra partijet republikane, së është me ju. Po ju, të bëjmë pyti, zotë shetë. Qa ju ndan juve me Gazmend Bardhin, me Agron Gjek Markajn, me... Shumë. Po qëfar? Ata në spafun, janë me Belin Këllicin. Ti shpjegove për 3 gjërë. Po ja, pas janë atës, ato i dëgjove, i dinë atë. Ke 2 muaj, i ke shpallë ato. Po, se prandaj që t'ja bëj të qartë shqiptar, me ato si njerëzë. Jo, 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 si politikan, po flasin tani. Po politikan daj për këto 3 gjëra. Po ata janë me të tre. Si janë me të tre? Po si janë me të tre ato shkuën e bën ligjin e mbyllën. Ja këto e mbyllën pra. Jo, ligjin e ligjin e mbyllën vetë to lere se ç'thon jo Edi Rama. Jo, kërkesa e Partisë Demokratike është bërë Partia Demokratike mbyllën për presion për Belin Gëlliçin e ke sot në Amerikë. Listat pjesërisht të mbyllën. Belin Gëlliçi është sot në Amerikë në aktivitet me diplomatë. Për herë të dytë madje, për herë të dytë. Tash e di si janë të... Gazmend Bardhin e kemë... Shiko, shiko, e, unë po të isha kjo punë nga 92-shi, edhe kisha qef në një nga këto mua betet, ku shkoj e ardi nga Amerika. Po pse jene? Pa s'ka lidhe fare me këtë punë. Po s'ka lidhe? Po s'ka lidhe, për të thash, pa pozicioni zyrtar... Pa i polopon atje, për votën e diasporës. Ore, po që, pozicioni zyrtar i Partijës Demokratike me kryetarin, kryo është kjo që është. Si kunder... Ta shi mos bëjmë kotë të shizë pas ka shku. Kunder Amerikës nuk është, po që po flasë për politika, për qëndrim zyrtar nuk është kunder Shëbas. Ore, ne në ndajmë këto tre gjëra që thamë. Tani të delë PS-ja, të delë PS-ja partijet 21-shit me Amerikë dhe të delë PS-ja. Po këtë pra, po ku që ka fajnë për këtë punë? E pas kemi ne? Po jo, pra, ja, se s'kështu. Po nuk është që mendojmë ndryshe. Po si është, pra, ja ma shpjegoti. Nuk, po është dosje me Gonigali që nuk ta zbatë s'papë. Po lërë më se që është me Gonigali, me këtë nojë historie. Si se... është një iqë më Amerika që madhe, nuk është me Gonigali, më po. Okej, po bëhet tim. Qa maraj. Po bëhet tim dhe në zimbashës. Ora un këtë punë ka bëhet tim e qua me rusët. Dhe marë të shi mua betër. Dakor, në të fakte. Zotë ne pas kemi prishë opozitë me Amerikën. Nuk ka ashtu, nuk ka ashtu, nuk ka ashtu, prishë Edi Rama. E ka bëja Edi Rama të punë. Pra ndaj po të them. Nuk është fatë, jo. Po pse e bërë ka Edi Rama, ka një zotë që ka këy, edhe Amerikën e kontrollon ka këy. Po kjo është, ky është problemi, ky është problemi i Edi Ramës dhe i atyre. Ora, unë të them, kush e ka bërë? Që pra lutën të ndikojnë. Ne marrëm sot kryet PD-s.
edhe mbaroj, mos i vejë me emra tjerë. Po në 2017, pse nuk ja dolën, që s'kishte s'ishte Berisha? Po toti ajo. Po ora edhe në 2017 Berisha ka qenë sa për diën një tip, po s'ka në rëndësi. Ka qenë pas se nuk lejoj koalicion. Po dëgjova të gjallë. Edhe në 2019, në 2021. Nuk do ta ndërtoj me misionin me Berish pa Berish, kuptoni? Unë duat kuptoj strategjinë tuaj, pra çfarë? Strategjia jonë është të fojim të gjithë grupet opozitare që janë jashtë. Që nuk mendojnë si Partia Demokratike, po, edhe hyni zgjedhje. Tani hyni ju, në Partia Demokratike, të dy synoni rëzimin e kësaj qeverie, po ndërkohë, i merrni vota njëri tjetrit se jeni opozitar të gjithë. E drejtë po. Ora do të them, a kupton apo bën? Po ma shpjegoni, Ora nuk i marrim as një votë. Se nuk i merrni, ma shpjegoni ju. Pse? Marrje kot, s'ka fare. Ditën që një grup, prandaj duam ta zgjeroj, mri në një sasi të caktuar me votash, i merr deputetët e vet për buri. Në të gjithë Shqipërinë po e zemja do të humbë 10-15.000 vota, kaq është diferenca. Dhe e dyta, se nuk e dinë shqiptarët. Po si se. Atë që humbim ne e përfiton vërtet Partia Socialiste, po e përfiton dhe Partia Demokratike. Që ta keni qartë, se kjo është ligji. Po e përfiton PS-ja e parë, jo më. Po e përfiton PS-ja e parë, pastaj PD-ja e dytë. Po, po, edhe formula. Diferenca po e zejmë, çekash një deputet. Kaqër, nuk mund të jetë më tepër. Edhe herën e fundit që u humën goxha 6 vet nga lista e LSI-s, që ta kesh qartë, 6 veta 7 u humbë. 7 pra unë nga ligji, nga ligji. Prit, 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 po thuaj qytetarëve. Ja kam thënë, nga 4 morën Partia Socialiste. Tre i mori PD-ja, i mori Zoti Basha, a e mërë vesi, që që nga kjo pikë pami, asë Partia Demokratike s'humë kur gjë. Se në qofë se ne do humim një 2 ose 3 deputet të them, 2 do i marë Partia Socialiste, 1 e mërë Partia Demokratike. Për të humbi, humim ne. Mirë po kjo është një çmim që kemi vendosë të paguim, por hirë të një alternative tjetër. Paroj kjo po, ju të që i pëndumëroni këtë deputetit. A është kjo rësia kësaj pune? Unë e numërojmë 71. 71, a i merë deputetet e opozitës. Nuk është kalkulim numerik. E di kur të është kalkulim dash. Kur ti ke një dalg të madhe, një frym të madhe. E ke? Po nuk është qudi që e ngrejme. A nuk është qudi. Flutra Aqka ishte këtu në këtë studio. Flutra Aqka ishte këtu. E nderuar zonjë opozitare, shumë me integritet. Nuk është në lëvizje, nuk është në parti. Si zonë parti? Po nuk është parti. Po mirë, që të kejë jaot deputete. Po dhe mamë. Po pritëm, se të kesh dalë. Po që kjerë më kjesësh. Po jo. Çfarë punë? Pse duhet jem patjetër në parti më? Po janë deputet. Pra, me integritet, me kontribut saktuar. Mund të shërbej. Bashën nuk e ke. Flutraçkë Zoti Basha se ke. Flutraçkë nuk e ke. Kush jam? Po mund vinë re. Qofse s'vin. Keni kohë? Subo Gjameti, sa duhesh re ka kohë? Subo Gjameti, domethënë edhe në gjokë se nuk vinë së bëgjëmeti, ka tjerë, ka të rije, është parlamentit. Po si të rime të pretë të provë. Ka shumë njerës që nuk mendojnë më si leadership. Po nëse nuk kriojt do të kjo lëvizje, si do i lëshë kërë në lëvizjen ka kriojnë, po kushtë të të ndjekë? Dhe që kërë do hyrë gjithë si qovë dhe vetë. Edhe vetëm, por jo me PD-n, asnjëherë, në asnjë mundësi. Kjo është e gjitha keni shpresë që gjykata kushtetuese do të përgjigjet në favorin tuaj? Nuk e di, ka të më thënë drejtë. Nuk është se kam një besim madh. Ta thashë edhe unë u shej të gjithë dyshimet e mia për sistemin e drejtësisë, atë gjitha Zoti me diu. Thotë ajo dhe për shumë arsye, sepse ta thash shumë njerëz atje dihet me emra që janë kundati këtij vllai këtij të drejtë. Po ju thatë që e mbështesni të gjithë prit pra, po kjo nuk do të thonë se mbështet, se pa mbështet Jezu Krishtin. Që thonë, nuk është dogmë kjo, kam drejtën për të bërë një analizë. E qartë, po po, pra, unë të thash kam të gjithë dyshimet e mia, po sot për sot nuk shoh mjet tjetër në fush. Edhe mundësi tjetër për të pastruar pak politika shqiptare. Kam bërë disa hapa, diku mund të kenë gabu, po kam bërë disa hapa që na japin shpresë. Prandaj të thash që kemi dhënë një mbështetje morale kësaj pune. Tash unë nuk jam as prokuror, as gjykatës, nuk gjykoj rast pas rasti. Që është gjyqësor, po një princip, ta thash morali, të cilin, sepse këtë reformë kemi firmosë, ne gjithë vetë. Të gjithë bashkë, po, të gjithë bashkë. Me thëmë drejtën, pa përësisht, që me thëmë drejtën, pse ka ka bu PD-ja dhe në këtë mesë. Që nuk të regoj entuziasm për këtë punë një e para punë, se dyta nuk u angazhuan fazën e dytë reformës, se mund të këshën vune, edhe sa njërës tonë, jo në kuptimi që të kënë tesrat e djathës. Po që të balancojnë, mbrënë sistemi drejtësisë. Po, mundi. Që të balancojnë pjesërish këtë punë. Po.
Ta që ti tërhiqu nga kjo, tërhiqu nga reforma administrative, tërhiqu nga shumë gjëra, dhe pasaj me ankimimin, vajtimin e vazhdueshëm, që na e ka fajin, a i e ka fajin, po pritere, po do shikojmë edhe jenë brenda vetës ne, kemi fajin e këtë gjithë këtë situatë, se nuk është një vit e dymër, po u bën 12 vjetë, po se kur larkë qoftë, fitoj dhe i herë kjo zotëria, po që ne përfundojmë si Azerbajgjani, përfundojmë si Kazakistani, si Turkmenistani, Republikat i Sovjetike, pra ndaj u po them, duhet grumbullojmë që farë do lojë energie, ndërsa këto na thonë, o futun i këtu, ke kësula, o ju sjeni me ne, dëmtoni, bëni gjithë këtë oria e kotë boshë. Jo që do, nuk dëmtojmë, po e vetë mja shpresë, mënyrë alternativë, me dalë opozitën nga kjo situatë, është rigrupohet në një alternativë tjetër, të mori një trajektore tjetër, pa. Politike, pa. Ska rrugë tjetër. Për mendimin tim, edhe kjo ka ndodhur gjithë botën. Pse që e ka kështu, u dash ka pa tjetër, po i njëti grup, po i njëti parti, po i njëti person, mas 35 vjetë. Po duket normale kjo. Mos flasim për personin tani, flasim jo, jo, do të flasim për personin, flasim për situatën dhe për. Po qoftë do të flasim për personin, flasim për personat. Qoftë personat, megjithëse thotë zoti Shej, 1912-a, kjo djathtë 1912, nuk ka si person të ri. Po qoftë për personat. Tu fillon problemi, prandaj thash zoti Shej. Teknikalitetet po rrëzohen, nuk janë të rëndësishme. Unë nuk thash janë më të rëndësishme. Unë thash sistemi njerë ku jetojmë. Nuk e them unë, e ka thënë Shpigeli. Narkoshtet autokratik. Më sakt nuk ka ku të shkojë. Narkoshtet autokratik. Dhe në këtë narkoshtet autokratik, Enkeled Alibej ka qenë aty prej 2005-s. Deputetet e tjerë kanë qenë aty me një mandat, dy mandate. Partitë e reja, Thurje, Lëvizja Bashk, kjo e Arlin që tjetër, kjo e Adriatik Lapaj, aty kanë qenë. Nuk është se ata dolën tani, si që ndodhi në Greqi me Sirizën, si që ndodhi në Itali me Pepe Grillon, me Cinque Stelle dhe me levizjet e tjera. Të merë, ato kanë marë për një vit, dy vit, tre vit, përveç vetëvendosjes që duroj, sa duroj, po edhe aty kemi gjukatën speciale që tha Zoti Mediu, që i fshiu nga fushat gjithë PDK-n, uvejësit e PDK-së edhe të tjera. Pra, do isha dakord, po që të shikoni mi shpres, po edhe këta të provuar janë. Pastaj, këtu kemi të bëjmë me balancë forcash. Ska gjithë të rethon ju. Ne po themi, nuk janë të mjaftushëm. Dhe që ndodhe ajo që duhet të thosha kryesores, me që thazot ishe i për emrat. Kryesoria këtu është që, kjo drejtësia ere, afrojmë, po afrojët shumë zot ishe i me qëndrimin, se dikur ka qenë më partizan, tani po thot, kam objekcionet e mija, por është e vetë mja shpresë. Po si kur, zot ishe i, tjetë e gjitha një fasad shumë e bukur. Po do dalje e punë, punë. Fasade kujt? Një fasade këti sistemi. Por do dalje partijet. Një fasade këti sistemi të narko shtetë autokratik, që dënon 5 këtej, dhe 50 këtej nga shumica. Po 5 këtej janë kryesor dhe dëmtojnë e lënë në gjunjë opozitën. Dhe 50 këtej, po ushtarë këtej. Arka peshk, se a fillojnë me arka peshk, nuk është pa gjë ajo dënimi i zëndës ministrës për një arka peshk, për statistikë. Arka peshk dhe një celular. Dhe një celular. Atere, unë po them këtë. Pra, ne rizikojmë, duke mos thënë të vërteta deri në fund, duke mos e bërë luftën deri në fund dhe të fort, ne rizikojmë të kalojmë fasadë, bas fasadën në proceset demokratike, në zgjedhje. Po çfarë duhet fiton dhe diram? Në thënë e vërteta, për ndërkomtarët, për drejtësin, dhe duhet thënë, pa. Po jarë ma thuj ti të vërtetën për ndërkomtarët. Kotë po të pysë, që një pytje e për gjithë, si që pytë një... Jo, këtu fillon. Si që pytë një qytetarët, më rukë. Sakë. Ma thuj, nga të vjene keqja ty, po e zemë për ndërkomtarët. Ja, më vjene keqja për këtu. Qëtë ka bënë ndërkomtarët ty? Ja, opozita në sajtë ndërkomtarëve të vendimit të Nongratës, të Shëbas dhe të... Dhe një pjesës, edhe unë nuk besoj se është mbledh gjithë Amerika dhe ka Amerika me Shqiprinë. U përqa? E goditi deri në përqarje. Dhe pyetja ime e qytetari do ishte kjo. Zoti Berisha e meriton më shumë se Zoti Rama non gratën dhe një thërë të tjerësh, apo jo? Ja po të themon, Zoti Rama e meriton 5 herë më shumë. Kaq? Bukuri. Mirë po, Zoti Berisha. Nda që ta meritoj, nda që jo, unë uroj, unë nuk besoj, se këto qështë administrative mund të lirë. Mi për kur filloj kjo historie, se nuk e filloj të manjo, aty ishte Berisha. Kjo historie për qarjes filloj se i thonë atit në ngratër. Po këtë për të thash, këtu të kam, dy të vetit e vullë. Normalisht, një burë shtetë,
që ka marrë për sipër shteti shqiptar, opozit, fare mirë thot, largohet i del për zotë sajtë gjykimit për punë vetë dhe e lën në opozitën, e lën partijën e vetë. Jo, një sekund. Po e meriton ai më shumë, jo. Ora Baberti, pse pse është bërë kjo? Ah, tash e di, në qoftë se këtu na ka më ke ftuar po zotëria, po fol më gjatë. Jo, jo, ja ta dëgjoj. Ah, më pyete më un po të them kaq. Zakonisht kjo ndodh në shtet. Normal e drejtë tan. Plus sikur ndodh që ti ke hyrë në konflikt me një vend aq i madh. Por e vendimi i drejtë apo i pa drejtë? Drejtë ka drejtë. Dhe në fund të fundit vendimi i drejtë apo i pa drejtë më tash? Po, po ku ta di unë më bir? Unë si jam ta thash as gjykatës, as prokuror, një e para po. Po e diti që Edi Rama... Prejta, Edi Rama shpëton, rastësisht. Edi Rama shpëton, rastësisht. Edi Rama do i vi dita, më së më mërzit. Por, po të them këtë gjë. Fitoj dhe këto zgjerë. Prejta, prejta, që të ka thonë? Shi që thot një fi me të yuz nuk shkon mirë, të ka thonë më sëtë ke shpia ime. Kaq ka thonë. Nuk ka thënë as mos u marr me politikë, as ikë në burg, as ikë. Ai është po tjetër. Ai është turpërim, ai është turpërim historik. Ai ka thënë mos se ke shpi. Ai është turpërim historik. Jo, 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 jo. E drejta atyre. Dhe një opozit, ta thash serioze, një opozit që ka në radh parë interesin me mund qeverin, do i kishte gjetë një zgjidhje e kësaj situate. Nuk është kjo zgjidhje. Nuk është kjo që po shohim tani, nuk është absolutisht kjo po zvoglon opozitën, po do ta shikoni. Po pse ata janë mobilizuar në një mosbindje civile që do të agravojë edhe më shumë. Po mirë, nëse ju e gjykoni kështu, unë mendoj që ju e kuptoni shumë mirë. Marrë, e kuptoj, unë po ja po mundoj të vendimi drejt apo i pa drejt, vula vendimi drejt apo i pa drejt. Ore vula, ishte një kërë, ke zinxhir më? Vol, ore Po i ke zinxhir me Konigali çfarë është? U mor vula. Pa, u mor vula 3 vjet përpara, pasi e bën copa copa. Po pra kjo është. Po copa copa e bën. Mirë, mirë. Po, nëse ora ky është mendimi im. Apo pyetë dhe mbaroj. Po qartë, qartë, okay. Mos u mërzisni, mendimin, mendimin jemi këtu për të thënë. Dhe ta thash. Atyre që kanë dalë atje që ti po mundohesh të thosh jam po ato, po ato. Ora po ato janë njerëz. Nuk do i bim nga tani marrë tani. Kanë fakte ato, po kanë fakte për provat, për votat. Se votat. Po njerëzit në periudha të ndryshme reflektojnë, mendojnë ndryshe. Nuk mendojnë një lloj mënyrë lineare, si je ke bën. Po kanë ikur 40.000 veta në vit, ose ti shej kanë ikur opozita shumica. Çfarë të mendojnë njerëzit? Opozita shumica. Njerëzit nuk ngrihen protest. Po pra. Po ora po të ngrihen protest ishte edhe unë. Po di që ke qenë, di se ti shkon çdo protest, po nuk është lajm. Po shkoj çdo protest, po nuk shkoj unë për. Po ishit e protesta e fundit. Po, të gjitha shkoj. Po ti shej. Shkoj për i e për solidaritet politik. Shkoj me mbështesë ato qytetar që kanë kuraje me i kthy dorën qeverisë. Po. Kuptoti? Shkoj me kuptu dhe realitetin politik marr. E ndoqët ju grupin parlamentar Partisë Demokratike nga një vend në një vend që e ndoqët them pas si qytetarë. Ai shkon atje vetëm për vetë. Ju qëndruat te kryeministria. Po sigurisht që çdo do të ndjek edhe grupin ta mbrapa un po jo. Si shenjë mosbindje civile pa than ata. Absolutisht për ti që bin. Unë si jam për mosbindje civile. Ju nuk jeni për mosbindje civile, po. Nuk jam as për qeverinë teknike. Jo. Jo, po ti themi kam thënë as. Çka ka qeveria teknike? Prandaj po ta them un ty që unë jam ato që ja po të them që ka qeveria teknike. Njërë qeveria teknike, po të ishe që i bësh, po si do i një zgjidhje e mrekullush. Këta prapë të them? Prit, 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 prit. Pa i është i bindur që s'do bëhet, prandaj. Tjetër gjë, në thimë duhet apo jo. Në qovë se ti e ngrenë stegën, kërkesën, diku, që nuk më rjetë, kjo më shargjon energji, këtë një e bërë punës, e dyta punës ke edhe justifikim që ne s'na dhanë qeverin teknike. Plus që qeverin teknike Shqipëri e ba. Qeveri teknike patëm 2017 dhe pam rezultat. Jo, siste, siste. Qeveri teknike kemi pas... Nuk ishte me ramë kryeministrë, s'ka qeveri teknike me ramë kryeministrë. Ore kemi pas 97 në rëmë, qeveri teknike, pajtimi komtarë, u vëram 3.000 veta. Atje, bashkërisht u bëhe, qeveri teknike. Kemi pas qeveri teknike, në vitin 91, në që ju se mati me. Situata tjera. Po pra pas situata tjera, u prandaj për të themë, që nuk besoj këtë qeveria teknike dhe të thash është një pretendim i cili nuk mund të mbret. Kush do të japi qeverinë teknike? Do të shej, të thash, çfarë do të japi qeverinë? Si e jep? Shiko. Si e jep ka kot për qeverinë? Me konsensus do jetë pastaj. Po ku? Për të zgjedhur teknicienët e qeverisë teknike. Zoti shej, të flasim mos merrem me PD-n se nuk është. Po le të mërtis, po merrem me PD-n, un po them. Qeveria teknike. Ne flasim për opozitën dhe lëvizjen e re. Thash, në qovë se unë do isha plotësisht dakord me ju, në qovë se këj grupimi në djathtas 1912 plus partia juaj, plus partia Zotit Lapaj, plus partia e Zotit Shabani, Thuria, Akoja,
tjetrit, ai me sa din nuk do vi, zoti Qori, do më tregonin për dit se kanë krijuar një frym kundërshtie, kanë rritur rezervuar në votë, janë rritur në shoqëri, janë rritur në këtë shoqëri, ndërkohë dhe do thosha po. Po këtu, personazhet janë të njëjtë. Në një tregus që këta ju jeni rritur si koalicion, nuk ka. Ndërkohë regjimi, i që kemi ne këtu dhe mënyra si qeverisimi, janë kundër gjithë forcave të reja, duke as numërus, as frym proteste, për të themi një gjë. Pse nuk u protestua për skandalin e onkologjikut? Nuk ishte Berisha fare atje. Pse nuk u protestua? Ku e dio, se di, pse. Po ju jeni përfaqësues i temperaturës së revoltës qytetare, se në emër të kësaj temperature të lartë, po thua unë do rrezoj qeverinë. Ti s'u rrezosh qeverinë nëse se di se zgrihen shqiptarët. Ai shkundër mosbindje civile, pra ai shkundër kësaj lloji. Onkologjiku s'ka të bëjë me mosbindje civile. Dakor, shkundër kësaj lloji forme. Pensionet, pse nuk ngrihen pensionet? Pse nuk ngrihen? Por atë po mundohem. Nëse ka një njerëz që flet për ditë për pensionet, jam unë. Por e që fletë e bërë mirë se ke folu këtë 30 vjetë. Si do marrësh ti vota që të rrëzosh të qeverime me pensionis, ku pensionistët nuk ngrihen vetë. Duke ja shpjegu pensionistët. Jo, jo, duhet i nxjerrësh në shesh, duhet i qosh te kutia për ty. Kaq, kjo është. Ju jeni kundra kësaj forme? Po që, kujt forme? Që ti nxjerrësh në shesh njerëz. Si për shembull pensionistët. Po ma thuaj të shiti më, ku është në shesh? Si ku është sheshi? Kush po del në shesh? Bulevardi është sheshi. Po jo pra e pam, pra aqe. Kemi bë me atë bashkë, kemi bë 10 mitinje që ka qenë 10 herë sa ky. Dhe nuk mjaftu. Pra ndaj unë them që ka shumë forma për të bërë opozitë, midis tyre është dhe kjo e sheshi. Po kur ketë sigurisht një situatë, tjetër që është ma ngarkume, kur ka një temë e cila me gjithmen i bënë qytetarët për dalë atje. Nuk bëhet se e bëgë me thire, pse e bëgë me thire. Jo, me thire, jo. Êshtë problemi madhë pensionistët? Problemi madhë, pra. Edhe unë ja shpjegoj ma mirë se gjithë ato. Ma mirë gjithë për dëmë, po ja shpjegu në pensionet. Po që ja shpjegu, ja shpjegu. Sa si ka rënë me në varë për pensionet, ja përdo të mështë. Jo, mështë lërë se dje ka folur dhe ka premtu për pensionet minimale dhe ato ka folur. Arion, ju... Si ka mëndësi? Arion, ju... Sa që ne pëmundohemi të ngrejmë një alternativë të re. Një shtekë të re politikë. Dhe kjo është në të mirë të shqiptarve e rratë parë, të opozitës, në rratë të dytë. A nuk i përqetë disa kolegëve opozitarë, mund të mos i përqejme, po luftë politike është kjo, ne i farë minere. Gjithë se kush në demokraci duhet këtë hapsirën e vetë për të kontribu. Si që e kjo punë, këto e paska licencën, certifikatën e opozitarit, këto e ndajnë, atje e kjo borë i përdes. Jo, kemi disa precedenta, ma. Absolutisht jo, kemi disa precedent. Që precedent? Ju keni marrë pjesë në zgjedhje. Zotrin që janë aty kanë marrë pjesë në zgjedhje. Ta thash, kjo dhe partia më e re ka që marrë pjesë në zgjedhje. Ka qënë edhe në 2000... Po i kam rezultatën, i kemi rezultatët që ta. Nuk është se është doli nga e reja. Po pra, jo vetëm në pushtet, po ata kanë qënë edhe këtë provuar në zgjedhje. Kanë qënë të provuar zgjedhje dhe ndanë votën. Unë nuk e di që të kenë qënë provuar zgjedhje këto. Kanë qënë? Asëri nia këto. Kanë qënë zgjedhje pjesë me 2021 në mars, 2022. Kanë qënë? Asë këtë grupë kanë qënë vetëm? Po si kanë qënë Alibea i mërë? Kanë qënë me 2022 në me bërë. Po ishim gjithë bashkë pra, më brënda për dësë ishe i provuar. Dhe ndanë Shkodrën, ti e di votat që morë Shkodrën, ndanë. Po morën më gjabë e ndanë në Shkodër, se kanë elektorat atje dhe ndanë, ja e është qarja, që thati ju për qarja për dësë, e opozitës, do ndanë, si në Shkodër. 15.000 me 7.000 votë o ndanë. 15.000 me 7.000, pra edhe këtë radhë le ndanë, 3 deputet me 2, s'kani ata. Po jo s'ka, 7.000 s'merë deputet. Merë, që të shkeme te. Po pra, po kjo do të përvion dhe përqarjen brëndaloj, zotë i Shej, dhe ndoshta nuk do të kishte rezultatin e pritshëm nga ju për të arrëzuar këtë qeveri. Dhe nëse kjo ndodhë, pra nëse Rama i fiton sërish zgjedhjet, ju për shëmbull, do ndjeshit përgjegjës qofte dhe moralisht? Ja, ne përmundohemi të qajmë një shtekë të ri, mund të jetë shumë i suksesëm, mund të mos jetë, kuptoni, po gjithë se si është një tentativë. Edhe ne u ndjekim moralisht. Ato që kanë 12 vjet që e drejtojnë opozitën, ato s'ka të zhvilloj përgjësia, zhvilloj morali, kuptoni. Ata e shtrin dorën e bashkëpunimit, e bashkimit, ishin disa që nuk e pranuan, pastaj u krijuan ca parti tjera, pastaj një lëvizje, pastaj pra vazhdon përçarja. Kjo është opinion, kjo është poshtë. Nuk mëllet kjo tradaktiv tavolinash,
që t'i bindim këto, t'i marim e t'mirë këto, e po i japim një mandat t'i dhe një mandat ati. Por ato njerës që votojnë më, nuk votojnë më, qofë se ne shkojmë po ke një Itali. Edhe mbaroj kjo po. Njerës që ju votojnë ju, nuk do t'ju votonin nëse shkonit të Partia Demokratike. Absolutisht, në i farme njërë, rikë i shpia fëtë, thonë po kjo i sërri. Zvotoj farë. Gjithjet. Kuptoti, do t'i afrosh tjerve diçka tjetër që t'kenë mundësi të dalin, po sigurisht që t'dalin nga shpia, pse duhet dalin? Aty e kam pasur. Me këpo negocioni aktualisht zoti Shehi? Me gjithë. Për shembull, me këpo para asilloj para gjykimit, ja me këto thurje, ja, me ato grupet me deputetët që janë parlament. Po. Po kanë gjë. Por nuk duhet të shehë sa është. Deputetët djatë gjithmonë apo djatë opozitës para se ku do shkojmë ne ka Partia Socialiste. Totë, lejus kemi po, komunikim keni thënë që, po keni thënë që ka plot pak naqur edhe nga po, mi, po, socialistët. Po të votojnë kundër socialistëve një herë më radh pa, shumë ka. Popull po e po. Po deputet që të kenë kuraje të organizohet, ngrenë dorën kundër Edi Rama, deri të shisë kam pa. Mm-hmm. Mu rezulton që desidenti i fundit i bi tjetë Ben Blush. Ska më, që nga ajo ditë, mbrënda Partijë Socialistëve është një kënet, nuk del. Këndon veti me Edi Rama, ato thonë Pejgje Leve. Ne kuptoj. Shuqi të thash, ne duam t'i afrojmë shqiptarëve një alternativë tjetër dhe besoj që kjo është rruga jo vetëm e mirë, po unë gjykoj që është dhe vetë. Ska e vetme, rruga e vetme? Po. Arion, se jemi drejt fundit. Kjo është rruga e vetme? Kjo është rruga e vetme? Jo, jo, e vetme tani nuk është sepse thash, më thënë, kemi... Pa është për mu, e vetme. Dakor, dakor, e vetme. Mundësia... Jo, në momentin që thuaj që të çdo kush ka të drejtë të ketë alternativën e vetë, nuk mund të thuash e vetme, e kupton, mund të thuash me mira, me mira mund të thuash. Për mendimin tim të thash. Se të gjithë të tjerat janë ezauruar, nuk vetëm kjo është e vetja. Ti ke drejt thush atë që nuk themun, nuk themun, nuk themun që mbaroj të punën. Është mëkat. Se po lodhemi. Është mëkat politik, po themi edhe mëkat për Shqipërinë. Po, po. Që nuk gjendet një rrug, një zgjidhje që opozita të bashkohet, të bashkohet se dhe votat janë aty. Më thënë, rastin më të mirë, edhe zgjedhjet e kaluara 2021-shit kanë treguar, s'po them shumicë për opozitën, po Rama nuk e ka kalu 48%. Ja ka marrë dhe partinë e Zotit Doshi, ka marrë, po janë 49, 51, 50, 50, pra shanset janë bas 12 qeverise, se ne kemi disa absurditete këtu. Mm-hmm. Zoti Shehi i di shumë mirë. Ne kemi absurditete tipit, këtu rritet korupcioni, ne themi funksionon drejtësia dhe do votohet Edi Rama. Këtu rritet varfëria, ne themi funksionon ekonomia, vin turist, do votohet Edi Rama. Pas 12 vjetësh. Do tani prap do premtoje. Alternativa, janë probleme. Kush është alternativa që do ta zëvendësonte? Tani, për të gjetur një, po të jetë vullneti, edhe mund të gjendet. Edhe mund të gjendet. Sepse, zoti Berisha, në 7 orë, unë kam dëgjuar mbi, në me thënë, një javë resht që i ka bërë thirje partive parlamentare dhe jo parlamentare. Nga pala e, zot, e partive të reja dhe koalicionit që por formësohet, me zoni Shej, ka pas vetëm për jashtime. Po e di, prandaj thash ai shtrydhën dorën në bashkëpunimin. Do të thënë, nuk është thënë që ne me Berishën nuk bëjmë, por dihet që është janë vënë tre kushte që shkojnë te Berisha. Non grata e tani, para. Marrdhëniet me ndërkombëtar. Kjo është, do të thënë, kjo është mëkati për Shqipërinë, se okay. Këtu do ta se këtu problemi është i Shqipërisë i sepse nuk është muhabeti i ca djemve të rinj që do marrin që thon, do marrim një mandat, dy mandate, se këtu jemi do rritemi si çurit vetvendosja, po jo, s'është kështu. Sepse do jetë pak thim pasaj ajo që do ndodhë me mandatin e 4 nuk jeni, dhe nuk jeni shumë besim plot, pra, se gjëra do ndryshojnë me krimin e kësaj alternative të re. Jo. Suksese. Ora, këtu që ka shumë që nuk besojnë, po më e di këtë punë se jam i gjatë në këtë histori. Problemi është që ato njerës që besojnë ke ndryshimi, të ke një, si thush, një shpit vetëm politike. Që ti përfajsojnë. Po që ka që nuk besojnë, ka që thonë kështu, unë kam gjetë një formulë që është morale dhe etike, që shumë nga tjere nuk e kanë, që i them ne i konsiderojmë kolegë, ato letë nga konsiderojmë si të kënë qefë. Ta thash, sepse kush është opozitar, se kush është ashtu, e ka të regu historie e shumë viteve, kuptate, pasaj, aty më brënda historisë, mandateve, të interesave të vogla aty, do të shikoni që mblidhen shumë njerëz që edhe më opozitën, me djathën, jo, gjatëm, po, edhe më opozitën nuk është se kanë shumë bëjnë. Kanë bëjnë me pushtetin. Në qartë.
Mu më intereson si të thuj që këtë bëhet shteti shqiptar se ka degeneru shumë keq. Kuptoti ja. Okay. Por disave intereson pushteti, shpeshherë dhe opozita është pushtet. Se rrinë atje, merë një rogë, marë dhe ca favore, bënë edhe ka shumë për këtyre zotrive që e ushtrojnë këtë zanat, se aty i kanë pas me vite. Unë për them, për mundohemi të i hapin një shtek të ri, një alternativ që njerëzit që nuk besojnë më, ke leadership i vjetër, ke zgjedhja që është bërë, të kenë shpinë të kenë shpinë e tyre politike, më të fisme, më të thjeshtë, më të nërshme se kjo, me unë nuk e di si mund kjetë. Dhe para, kjo, dhe dyta i themi, ju që do të hyni në këtë shpi, zotri, nuk do hyni nga pengjeri jam qeftas, ke lista e mbyllur, do hyni si burrat me list hapër, qofë se ju do në populli shqiptar, mirë se të vini, inshallah më kalojnë dhe mu, kupto, edhe të bëjnë deputet. Po kjo është edhe më ndeshë. Ta thash, përveç që është e fisme propozimi edhe është logik, edhe ajo me cilën realizohet qëllimi është ndeshë. Faleminderit, zotë Shej, dhe shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit, Arion. Shkojmë në një hapësirë publicitare, faleminderit që na ndoqët, të ndajemi së bashku për të takuar nesër në mesditë.